mbrëma miqtë Ora News, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit për sot dhe nesër në vendin tonë, rajon dhe Europë. Masat ajrore të paqëndrueshme me origjinë mesdhetare kanë kushtëzuar vranësira të cilat kanë sjellë rreshje shiu, kryesisht në Europën qendrore, duke përfshirë pjesërisht edhe Europën lindore. Ndryshe paraqitet situata për pjesën tjetër të kontinentit evropian, ku vranësirat e lehta dhe kthjellime kanë qenë dominante, kryesisht në Europën juglindore, duke përfshirë dhe Europën veriore pjesërisht. Në të njëjtat kushte atmosferike me vranësira të herpasershme, masa ajrore të paqëndrueshme dhe rreshje shiu është përfshirë Britania e Madhe. Tani do të njihemi me kushtet e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e sotme. Sipas Meteoal, territori shqiptar në orët e para të ditës është përfshirë nga vranësira të lehta dhe kthjellime, situatë e cila do të vijojë deri në orët e pasdites, por parashikohet që gjatë orëve të mbrëmjes të kemi kalime të lehta vranësirash, të cilat do të jenë të lokalizuara, kryesisht përgjatë zonave veriore dhe verilindore të territorit shqiptar. Për sa i përket temperaturave të ajrit, kanë pësuar një zbritje gjatë mëngjesit, por mbeten konstante rreth orës së mesditës, duke regjistruar vlerën minimale në mëngjes me 0 gradë Celsius dhe maksimale në mesditë me 18 gradë Celsius. Era ka fryrë lehtë në tokë, por mesatare në det, me një shpejtësi 35 km/h dhe kryesisht përgjatë drejtimit verior dhe verilindor, dhe kjo ka bërë që dallgëzimi në brigjet e Adriatikut dhe në brigjet detare të Jonit të krijohet dallgëzimi i ulët. Do të njihemi tani me situatën e motit për sa i përket vendit tonë, rajonit dhe Europës për ditën e nesërme. Do të vijojë sërish me mot të ngrohtë dhe temperatura të larta, kryesisht Europa veriore duke përfshirë dhe Europën qendrore pjesërisht. Ndërkohë zhvillimi i një qendre ciklonare me presion të ulët do të diktojë në pjesën tjetër të kontinentit evropian vranësira të dëndura dhe rreshje shiu, të cilat do të jenë prezente kryesisht përgjatë Europës lindore, ku her pas here do të jetë e përfshirë dhe nga rreshje të pakta dëbore. Do të njihemi tani me situatën e motit për sa i përket vendit tonë për ditën e nesërme. Sipas Meteoal, territori shqiptar do të vijojë gjatë orëve të para të ditës, të jetë në ndikimin e motit të paqëndrueshëm me vranësira të herpasershme dhe kthjellime, situatë e cila do të vijojë deri në orët e pasdites, por parashikohet që gjatë orëve të mbrëmjes të kemi kalime vranësirash, të cilat sërish do të jenë të lokalizuara përgjatë zonave veriore dhe verilindore të territorit shqiptar. Me të njëjtat kushte atmosferike do të përfshihet dhe zonat jugore dhe juglindore të vendit, ku her pas here do të përfshihen nga rreshje shiu. Për sa i përket temperaturave të ajrit, do të pësojë një rritje gjatë mëngjesit dhe mesditës, duke u luhatur në dy ekstremitete ditore, 0 gradë Celsius mëngjesi dhe 17 gradë Celsius mesdita. Era sërish do të fryejë lehtë në tokë dhe mesatare në det, me një shpejtësi 45 km/h dhe kryesisht përgjatë drejtimit verior dhe verilindor, dhe përpasoj dallgëzimi në brigjet e Adriatikut dhe në brigjet detare të Jonit të krijohet dallgëzimi i ulët. Do të njihemi tani me vlerat minimale dhe maksimale për qytetet kryesore të vendit tonë, rajonit dhe Europës. Ndjekim tabelat me vlerat minimale dhe maksimale. Kjo pra ishte situata meteorologjike për sa i përket vendit tonë, rajonit dhe Europës. Bashkë do të ritakohemi sërish nesër për më të rejat nga moti. Deri atëherë ju uroj natën e mirë.